والسلام على رسول الله، أما بعد. صهيب الرومي رضي الله عنه كترغور سيدرغور الله محمد صلى الله عليه وسلم كرفير ishte një mbret. Ky mbret i kishte një magjestar. Kur plaket magjestari i thot mbretit, më sill një djalë të mësoj magjin. Kështu mbreti i solli një djalë. E mori nga gjiri i popullit edhe ja çon të mësonte magjin. Po që duhej mbretit magjistari? Për nënshtrimin e njerëzve, për mashtrimin e tyre. Mbreti ishte pagan. E mante vetën për Zot. Djali filloi të mësonte prej magjistarit, por duke ecur rrugës, hasi një murg, një rahib. Murgu ishte një besimtar pasues i Isait alayhi salatu wassalam, që ishte vetmuar në një manastir në një vend të fshehtë, në fjalë, edhe i bonte ibadet Allahut. Kuptohet ishte një kohë kur besimtarët e pastër, besimtarët në një Zot përndiqeshin edhe vriteshin. Ishte periudhë diktature dhe mundimi për besimtarët e pastër dhe besimtarët ishin përhapur në vende të ndryshme. Në shekujt e parë, pasuesit e Isait alayhi salatu wassalam janë përndjekur derisa u shtu numri i tyre, por u nda në shumë sekte. Këto gjëra nuk përmenden hadith, por unë po e shpjegoj me fjalë si pjesë e historisë. Se në hadith përmenden fjala rahib, rahib do të thotë murg. Me fjalë një besimtar që ishte tërhequr nga njerëzit në vetmi, edhe merrej me ibadet, me adhurimin e Zotit subhanahu wa taala. Atëherë ka patur besimtar të pastër, ndërsa sot murgjërit, njerëzit që janë në për manastire, janë i dhujtarë, i bëjnë shok Allahun subhanahu wa ta'ala. Nuk janë në fejnë e drejtë Allahun subhanahu wa ta'ala. Por atëherë ka patur njerëz që ishin në rrugën e pastë dhe të drejtë të Isait alayhi salatu wassalam. Se si që dihet, krishterët u ndanë në shumë sekte. Për ndërkohë që patën një shtim të madh krishterët, dhe u detyrua perandoria romake të bënte krishterimin si fe zyrtare, ndërkohë që deri në këtë kohë, si romakët edhe çifutët i kishin luftuar krishterimin. Perandoria romake bëri si fe zyrtare sektin e devijuar të krishterëve, që e hynizonin Isain alayhis salam, Isën alayhis salam e bënin si Zot, vendosën trinin, e kështu elementet e tyre të kufrit dhe të shirkut. Pra, djali ndeshi këtë besimtar në një Zot dhe filloi të mësonte prej tij besimin në një Zot. Por djali, edhe për natyrë nga fetra, ishte i pastër. Dhe fëmijët dhe të rit e pranojnë më kollaj Islamin, sepse ose natyrën e kanë të pastër fetrën, ose janë më afër natyrës së pastër sesa pleqt dhe burrat e brumosur, për shembull, këtu në vendin tonë gjatë regjimit komunist. Fillojt mësonte besimin një Zot, mi pa jo që mësonte tek murgu, ndeshej me atë që mësonte tek magjistari. Kur kalonte tek murgu, vënonte diçka, edhe e kuptonte magjistari dhe e rrihte, i thoshe pse vënohesh, kur shkonte ke familja, edhe familja e rrihte, i thoshe pse vënohesh, edhe ankohet tek murgu. Kuptohet murgu i kishe thanë që mos i tregonte kujtë, sepse murgjërit përndiqeshin, besimtarët e Zot përndiqeshin. I tha murgu, nëse të pyt magjistari pse u vënove,
thuaj më vënoj familja. Nëse të pyet familja pse u vënove, i thuaj më vënoj magjistari. Një taktik, më fjalë, një marifet. Lejohen marifetet në raste të tilla. Për shpëtuar nga vujtjet, torturat, mundimet, për të ruajtur besimin në një Zot. Pra për interesa të tilla madhore. Një kafshë kishte bllokuar rrugën njerëzve. Por kuptohet, djali edhe pse vazhdojnë të mësonte tek murgu, mësonte nga anë atjetë tek magjistari, ende nuk ishe pastruar të mamë. Tek murgu në gjonë të fakte, argumente, por tek magjistari në gjonë të mashtrime dhe magjistari në gjallë të dyshime. Ka edhe njërës fillestar në fejë, në vendin tonë, që kanë nevoj për shenja, kanë nevoj për më shumë dituri, kanë nevojë të rënjosen në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse në gjojnë shumë dyshime rreth islamit, në gjojnë nga falgjorët, nga magjistarët, nga pseudohoxhollarët, nga media e shafirave. E rëndësishme kjo djali, ishe një kafë që kështë blokuar rrugën njërzve. Dhe djali mori një gurë edhe tha, sot tha do të marrë veshë. Se cili është në rrugë të drejtë, murgu apo magjistari? Se kush është më i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala? Pra kë do Allahu, murgun apo magjistarin? Dhe tha, Allahumma in kana amru rrahib, ahabba ilayka wa arda min amri sahir, faqtul hadhihi dabba. O Allah, në qoftë se ti do murgun, besimtarin e një zot, dhe jo magjistarin, shkatruaj këtë kafsh. E hodhi gurin, ja hodhi kafshës, u shkatru kafsha, edhe arritën të kalonin njerëzit. Një shenjë e madhe. Shkon tek murgu dhe i rëfen. Murgu i tha, ja gulam, inne ke ljome, khajru minni. I tha, o djallë ti sot, je bërë më i mirë se unë. Po inne ke se tu ptela, dhe ti do vijesh në provë. Ishte koha e për ndjekjes e besimtarëve në Zot. Koha kur besimtarët vuan. Përhapja e besimit në një Zot, përhapja e besimit Islam, shoqërohet me vujtje, me mundime. Por do përhapet drita e Zotit. Sa do që të përpiqen xhafirat, pra ndalojnë përhapjen e Islamit, të pengojnë përhapjen e besimit, nuk do munden të arrinë diçka të tillë. Qafirat bëjnë plane, përdorin potencialet dhe gjitha aftësitë e tyre, dhe të duken potencialet, kurthet, planet dhe aftësitë e tyre marramendse. Por planet e Allahut janë më të forta. Dhe besimi në Zot do përhapet. I that, ti do mundohesh, ti do sprovohesh, por tha, nëse torturojnë të mundojnë, mos të rego për mu. Allahu subhanahu wa ta'ala e bërë shkak të djalë për shërimin e njerëzve të lindur të verbër, lebrozve dhe smundjeve të ndryshme. Pra djalë i lutë Allahu dhe Allahu i lartësuar i shëronte njerëzve nga smundja. U përhap lajmi, njerëzit shkonin ke ky djalë, i bën të lutje Allahot kërë, dhe Allahot shëron të nga smundjet. Një bortari mbretit ishte verbuar. E mori vesh se njerëzit shkonin të gdjane dhe shërohesh nga smundjet, mblodhi dhurata të mdha e të shtrejta, shkon të gdjali, ja vuri për para dhe i tha, të gjitha këto që sheh janë të tuat, nëse ti më këthen shikimin. Djali i thot, unë nuk shëroj, por shëron Allahu. Nëse ti beson Allahut, unë i lutëm Allahut për ty dhe Allahut të shëron. Po, tha ky, i besoj Zotit. Pas i besoj Allahut, djali u lutë për ta dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e shëroj. Kthehet tek obori i mretit, ullet në kuvendin e mretit në një distancë si që ullet zagonisht. Mreti habitet, tashmë ky po shikonte. I tha, kushta ktheu shikimin ty? Tha, Rabbi, Zotim. I thot, mreti, e ke fjallin për mua?
Jo, Zoti im dhe Zoti ju të shallahu. Atëherë mreti filloj të torturonte. Dhe i risaj të regon djalin. E solën djalin. I thot mreti, kush e Zoti ju të? I tha, jo, i tha mreti, i tha, o djalë, tha, ti ka rritur me magjin, tha, të shërosh njërësit e këshu. Tha, jo, tha, nuk shëroj unë, tha, shëron Zoti im. I tha mreti, ki fjallën për mua, jo, tha, Zoti im dhe Zoti ju të shallahu. E torturoj djalin, diri sa detyrohet djalit të tregoj murgun. E solën murgun. I thot mreti, largohu nga besimi në i Zot. Nuk pranon të largohet. Atëherë, mreti dha urdhë që të merrin një sharr, t'ia vendosin midis kokës, edhe e ndan dy gjysma. Dhe ran dy gjysma të trupit të tij në tokë. Qale fa waqa shiqahu ila al-ard. Pastaj e marrin obortarin e mretit, e torturojnë, i vendosin sharrin midis kokës, që të kthehej nga besimi, por nuk kthehet. Edhe ndajnë dy gjysma, bijen dy gjysmat e tij në tokë. Vjen radha e djalit. Tenton mreti ta vras. Cakton një grup që ta marrin. Edhe u thot, shkoni në majën e një kodre. Aty do kërkoni prej tij që të largohet nga besimi. Nëse nuk largohet, hidheni, flakeni, humneni që ma top, edhe kthehun. Shkojnë me djalin majtë kodrës. Djali i lutë e Zotit, Allahumme kfinihim bima shet. O Allah, më ruaj për shërë këtyre. Ashtu si dëshiron ti. Dhe kur njeriu ka frikë në izullum që arë, nga lutët që banë është ke lutëja. Allahumme kfinihim bima shet. O Allah, më ruaj nga shërë këtyre. Ashtu si dëshiron ti. U drodh mali, ran u shtarët në humner u bon cop, djali shpëton. Kthehet, gjen rrugën, hyn ke mbreti. Thot mbreti, ku i ke shokët? Tha, Allahu më rujti për tyre, ata ran, vdishen, unë ta shpëtova. Mbreti cakton një grup tjetër. Thot, hipni në i varkë, bashkë me këtë djalë, shkonin me zdedit, felet gjigju u bihil bahra. Shkonin me tonë me zdedit. Atje, do t'i kërkoni të largohet nga besimi. Nëse nuk largohet nga besimi, hidhen në ndet, edhe kthehuni. Shkonin me zdedit. Egresohen dalgët e detit, përmbyset varka, mbyten, shpëton djali. Kthehet, shkon ke mbreti dhe i thot, o mbret, normali mbreti që i tërbuar. E dhe më thënë, nuk isha aftësi të avrishtë këtë djali. Allahu i rëtu i të ragoj se sa i dobet ishte, por a ishe i tërbuar në besimin se ishe Zot. Kishte i natë madhë kundër besimtarve. Ishe paracaktuar për ta që ishe njëri i keqë. Edhe do mundoheshin besimtarët. Djali i thot, o mbret, ti s'mund të më vrasësh mua pa bërë atë që do të them unë. Sa çfarë duhet më bë? I thot, më lidhi njerëzit në një fush. Do të më marrësh, do më kryqëzosh në trungun e një palme. Pastaj do marrësh një shigjet nga trasta ime. Edhe para se të hedhësh shigjetën, do thuash, para se të gjush shigjetën hark, do thuash, Bismillah Rabbil Ghulam, me emrin e Allahut Zotin e djalit. Kështu vepron mbreti, e kishte shqetësim të madh, doshte me heq qafet këtë djalë. I mlodhën njerëzit në një fush, e kryzon djalin e vendosin një trung palme, mori një shigjet nga trasa e shigjetave të djalit, e vendosin në midis të harkut, mori shenjë mirë, edhe tha, Bismillah Rabbil Ghulam, me emrin e Allahut Zotit, Zotin e djalit. Edhe e hodhi shigjetën. Shigjetë e bjen qafë e djalit, fisudhë i bjen në faqe.
Djali e preku me dorë dhe ra martir i vrarë. Njerëzit një zër i thanë, amenna billahi rabbil gulam, i besuam Allahut Zotit të djalit. Shkojnë njerëzit dhe njoftojnë mretin, i thonë, ra'ejte alladhi kunte tahdhar qad waqa'a, qad nazala bik. I thanë, ajo që ti nuk deshit bëhej, ndodhi, njerëzit u bën besimtar. Mreti jep urdhër që në grykat e rrugicave të qytetit të hapeshin hendeqe. Të ndizin në to zjarë i madhë dhe të mereshin të gjithë ata që nuk besonë dhe të hideshin zjarë. Thuhet në hadith, kale fejaalu jetë dafaun, jetë adauna o jetë dafaun, filluan të shtyëshin besimtarët. Në numri madhë besimtarës të shtyëshin për të rënë hendek. Dhe më dhe kishin besim të madhë, nuk lëkundesh nga feja Allah, se kush largohen nga besimi nuk e hidhin në hendek. Por, kuptohet, u ishin shumë bindur, të rënjohësën fej, nuk i këthejnë dhe gjë prapë, edhe u hodhën zjarë. Vjen, ndërsa mrejtë me parin e ti, knaqëshin teksa mundonin besimtarët, dhe teksa diqnin besimtarët. Vjen radha e një gruaje, që kise në prehën kraharor foshnjën. Afrohet tek, hendeku, kalefet e ka aset, u step, se i dhim se i djali, por i thiri foshnja, foshnja gjiri, ka folur që ndjep, është një nga foshnja që ka folur që ndjep, kale ja umma, inne ki alel haqi fasbiri, o në naime, ti jen haq, duro, edhe u hodhë bashkë me djalin, ra martira. Këtë hadith e ka shënuar muslimin e sahihun e ti. Këtë hadith e ka sjellë Ibn Kathiri, Allahu më shëroftë në tefsirën e ti, duke shpjeguar ajetet e surës El Buruj, në cilën Allahu lartësuar thot, Kutila ashabu l-ukhdud, en nari dhati l-wakud, idhum alejha ku'ud. Të malkuar qofshin ata që hapen hendeqet, të cilët ndezën në to zjarë me lënd, zjarë, dhati l-wakud, kur ata ullën pranë hëndeqeve, dhe qenë pranishëm, kur bënë atë që bënë me besimtarët. Dhe ata u morën hak ndaj besimtarëve vetëm, pra i dënuan, i torturuan besimtarët vetëm, pse ata besonin në Allahun, El Aziz, të fortit, El Hamid, të lavdishmet. Wa ma naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati alladhi lahu mulku as-samawati wal-ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. I cili ka në dorë pushtetin e qiellit dhe tokës. Allahu ka në dorë pushtetin e qiellit dhe tokës. Allahu e vëzhgon gjithçka. Inna alladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam wa lahum 'adhabu al-hariq. Me vërtet ata të cilët torturuan dhe dogjën besimtarë dhe besimtarët do të kenë dënimin e zjarrit të xhehenemit. Torturuan për t'i larguar nga feja Allahut, ata do të kenë dënimin e zjarrit të xhehenemit. Ata do të kenë dënimin e djegjes. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Pastaj Allahu rëndësoi ka përmendur shpërblimin e besimtarëve. Me të vërtetë ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira do kenë xhenete nën pemët dhe shtëpit e të cilve rjedhin lumej. Kjo është fitorja e madhe. Elus Allahut, na i bëjtë të bishme këtë që e gjuam, walhamdulillahi rabbil alemin.